Selam aleikum, ma shpjegon një çështje në UFO-ve. Sipas fesë, çka thot feja për UFO-t, a është mëkat me besu se ekzistojnë? Selam aleikum, rahmetullahi ve berekatuh. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillimisht në kohën e fundit njerëzit kur ballafaqohen me filma të ndryshëm nëpër media dhe nëpër televizore dhe nëpër kinema të ndryshme, edhe kur besimin e tyre ato e kanë të dobët, fillojnë edhe besojnë domethënë sende të cilat domethënë nuk i kemi ne të qarta dhe nuk i kemi domethënë në Kur'an, por edhe nuk i kemi nëpër hadithet e pejgamberit alayhiselam. Se i takon UFO-ve, sikur se përmendët dhe më thonën në pyetjen, na e dimi atë se Allahu Dhul Gjelal në Kur'an ka kriju krijesa. Ato krijesa të cilët i ka kriju Allahu Dhul Gjelal, na i dimi ato të cilët Allahu neve ne ka të regu. Qofshin ato melaqet, qofshin ato shejtant dhe gjinaja, edhe njerëzit. Dhe neve na të regon, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se këto krijesa Allahu Dhul Gjelal i ka kriju dhe esenca e tyre është prej diçkajt. Sikur se ka qenë esenca e Ademit a.s. dhe krijimi i babës e njerëzimit nga dheu, esenca e krijimit të gjinve dhe të parit të tyre iblisit alehi lanetullah, i cili është i kriju prej zjarit, dhe Allahu Dhul Gjelal ka kriju edhe melaqet të cilët sipas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ato janë të krijuar prej drite. Pra jashtë melaçeve dhe xhinve dhe njerëzve, Allahu Dhul Gjelal ka kriju krijesa të cilët disa ne i shohim, ato që ka i shohim janë dielli, hona dhe yjet, dhe krijesa tjera të cilët nuk i shohim, por ato i dim vetëm se Allahu Dhul Gjelal. Por në këtë tokë ku na jetojmë, na besojmë edhe në ato krijesa që nuk i kemi parë. Ato që nuk i shohim janë melaçet. Ai ka kriju Zoti, po. Prej çka i ka kriju? Prej drite. A ekzistojnë ato? Po. E mbrojnë birin Ademit? E mbrojnë. E mbrojnë besimtarin? E mbrojnë. Kur e mbrojnë? Kur besimtari është me Allahun Dhul Gjelal, ato e mbrojnë. Ka prej tyre të cilët i shënojnë veprat e mira, ka prej tyre të cilët e mbrojnë besimtarin, dhe ka prej tyre të cilët edhe kur ka me vdekë njeriu, do ta bëjnë pyetje dhe do ta bëjnë sual natën e varrit. Po ashtu kemi edhe shejtan. Ai më i madhi është iblisi dhe ushtria e tij, edhe e gjinaja. Pra, e gjinët janë prej shejtanëve, edhe ato ekzistojnë, ato neve na shohim, por na me syrin ton nuk i shohim. E ato të cilat neve na mëson Kur'ani besojmë, dhe ato të cilat na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po ashtu besojmë. Jashtë këtyre që përkujtuam krijesa të tjera të cilat u parashikojnë edhe në pyetje, domethënë na nuk besojmë, se nuk e dimi se a ka, a nuk ka, por edhe themi se atë të cilën nuk e ka të përkujtuar Allahu në Kur'an, as pejgamberi selam, edhe na nuk miremi me thashë thome, e nuk miremi do me thonë me fjalët e njerëzive, të cilët ato prej kur gjë hiç kanë bërë do me thonë filma, dhe prej kur gjë hiç kanë bërë do me thonë punë të cilët do me thonë jashtë që njerëzit disa prej tyre kanë fillu të besojnë, por shumica prej tyre kanë fillu të friksohen, pra atë edhe na themi, do me thonë atë të cilën na mëson Kur'ani dhe na mëson pra puna dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.